ka qenë një tokë shumë e synuar nga ekomafia europiane për të depozituar mbetje të rrezikshme dhe jo të rrezikshme. Marrëveshja e Beketit e 2004-s ishte një gjë e paimagjinueshme. Do të bëheshin, do importoheshin 600 e ca kamiona në ditë. Konkretisht jemi tani sa jo iku, presidenti i Republikës e ka kthyer ligjin mbrapsht. Duhet kaloj apo jo ligji? Unë mendoj kështu, unë i kam bërë ftesë deputetëve të Partisë Socialiste, drejtuesit të Partisë Socialiste ta rishikojnë këtë çështje me urtësi, me kujdes. Ne nuk duhet as t'i çojmë në referendum qytetarët, dhe as nuk duhet ta miratojmë këtë ligj. Ne duhet t'i japim, nuk duhet ta miratojmë. Është edhe problemi etik, por është problemi tjetër që importi i mbetjeve ka në vetvete një potencial mbetje të rrezikshme. Pas përpunimit tyre kemi gjithashtu mbetje të tjera. Kemi mbetje që duhet të groposen në Shqipëri. Kjo është një gjë. E dyta, kemi një situatë që kjo industri ka impakt mbi mjedisin. Po. Dhe nuk është se ne kemi një mjedis të pasur, ne kemi një mjedis cop-cop, kemi një mjedis me shumë probleme dhe nuk duhet që ta rëndojmë më tej këtë mjedis që ka efekte të rënda mbi shëndetin e popullit. Jam dakord. Pra jeni që ti mos kaloj. Dhe e treta, po. Dhe e treta. Nuk kemi Blendi. Ne kemi potencial brenda vendit. Po e hapëm rrugën këtij importi, do bjerë vëmendja edhe investimi brenda, ndërkohë që i kemi mbetjet këtu. Le të pastrojmë Shqipërinë dhe nuk na duhen mbetje tjera. Nuk na duhen nga Europa mbetje për të mbajtur industrinë ricikluese që shërben për bazohet në kapacitetet tona. Kështu që këto ne duhet i zgjidhim në këtë mënyrë. Zoti Kogdhima, ndërkohë një problem tjetër i